Ciao a voi, adesso che non mi vedo, ma di ogni che non mi vedo Minecraft. Vogliamo in moglie, se spesso non mi vedo, ma di casa sua. E ho con il video, se non mi vedo, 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 se Moderna, veci u kto pa moderna si. Ose ma mir pe vojna ne, ne kështet me dejle pe vojna. Edhe një ven me dejle. Ku? Edhe taj në vizotin qitër e vojna ne me kurta. Ne shpi me kurta. Ku? Hajde. Të shkujna për... Ti disëm një... Një... Dishka për... Dera në shte. Si firm pe vojna një. Për milon dejle. Lep. Edhe plëstën e tjera. Që shuk, pianisëm. Shuk pak, që se mbo, që se mbo të posto gojle. Nise, që ku mbo shumë dhubë. E shku shumë e nga vishka pas gotën. Lea ma të cilë e juna. Taj... Kam shuk të ashtë ta pëzgotu ma shëm. Pu, po, që të të ka pak që të shuk. Ndë. Po shuk që që shtet, pak për vojnë më të modhe. Shkërë marrë për vojnë e sëkë. Në shuk Shpashtë Shpashtë Qërë në shuk Shpashtë në me bërë qështë Në bërë bërë këtë të mbërë Qështë të shkime Të të përma të vëllë në të qil Edhe qërë dhe djone Qështët Shuk që të pëdollëm Në shumë që është të lëshil Në gjemë të se të shumë Bote e kina, edhe të kak Edhe që shuk Tashtë qërë e kina me bësi formë qëtët Kina me Mon një si dritë qëtë që Pithojnë këty nëv Ku jem qek ju se kja Qek të shuk Që që i këmë dhe Parë të se më do këta për në më shumë dritë Që pret shuk se U presh pak Që shuk që të tashtë Në tritë
Që shuk e i disëm pak po tasht. Në me bëtë se e venet ku i lojna venin e këtynev e kopëshve. Me që dhe në gjyrë me qëto. Se e ma shumë për përdoj dhe të nëndë. Që shuk, që shtek. Bëna të vjetë se dele. Në shukë. Që vjen. Për di që është i ka thunë, që është të që. Dile. Në e të është të këvoj, që më dhe në rënë në mështë. Po në më të shkëmë. Në më të vina në qitë. Që në më të vina në mështë. Në të ka të dhe në për. Që në të një herë. Që të në më në më në më në më në më në Qështë të qështë për duket, për dija është mirë. Nëse është mirë, shënën në komend. Like. Nëse sështë. Së gollë. Nëse sështë mirë. Nëse më komente. Qështë pjanisëm. Për morëm pig. Shutat. Nëjse lupën. Qështë shutat. Shutat. Tënë. Edhe lupën me më shumë që ka këtu për mas. Këtu të kuqen. Dilen. Motën. Jo, motën jo. Qenin. Qitë lupën. Qenin. Morëm edhe një qenë, s'ka gollë. Me gjosh në nëzorin, bëllë mo. Mos ko e. Gjosh. Në nëzorin, jo, 2, 3, 4, 5, 6. S'ka gollë. Të morëm. Ndërku. Dë figa. Dë fulla. O, më falë një shukë, po, ja bu, vërë një të më falë. Një! Që shukë? Në rëmë, të të rria. Ta është të kina dhejle. Qenin. Një dhejle. O, vë gjithë, vërë të qita. Që shukë? Ta është të pëqisëm. Dhejle. Dhejle. Këtë të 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 të
Bëni like, komenta. Dhe. Dog. Nisë qene, ma mjë shqip. Qene. Qene, mirë është. Lupa me këpurë. Lupa. Në. Ekë, dile. Dhe ka bërë. Dhe gjëlloj një. Dile. Lupa. Shot, pula. Edhe darë. Si. Êshtë darë përne. Darë kuci kuci. Darë kuci. Që? Që? E krejtëm. Nëjse ju se krejtëm e hale. U bonot. Po përën dhe një. Ka përën dhe djeli. Edhe kashtën. Po kashtën. Kushtën shtatë shtetë. Oke. Që da shkeme e në kolë? Kojnë e kojnë e kosë, kojnë e kojnë e kojnë e kojnë. Ljupës. Kojnë e ljupës, kojnë e shkeme e kojnë e kojnë. Kejnë. Kojnë e kojnë e kojnë. Kërë e hejnë, a ke qitë për vëdojnë. Në rrugë dëllën. Kërë e kojnë e kojnë e kojnë. Së gojnë e kojnë e kojnë. Në dëllë. Edhe në dëllë. Yeah.
Шука, почему я... Шук, всем видео нашим. Вони лайка, субскрайба, не сию капельчу. Ever, push a kidding gun, peace out.